Gazmend Bardhi ka folur për gazetarët pas tryezës me Berishën ku morën pjesë 43 deputet të opozitës. Ai tregoi një pjesë të agjendës për sesionin e ri parlamentar, ndërsa shtoi se do të rikonceptohet Komisioni i ri reformës zgjedhore. Ishte një takim i nevojshëm i vonuar i deputetëve të opozitës. Sot në takimin me 43 deputet të PD-s të Aleancës për Ndryshim, kemi caktuar një pjesë të agjendës për sesionin e ri parlamentar. Synimi ynë janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Është vendosur si prioritet i punës të gjithë deputetët e opozitës të atyre që ndjen veten deputet, duke vijuar punimet në komisionet hetimore. Është e papranueshme që opozita që ka denoncuar masakrën zgjedhore të 14 majit, që mos të çojë para një pjesë të interesit të saj. Vendimi i parë që morëm është padyshim rikonceptimi i detyrave dhe përbërjes së komisionit zgjedhor. Do paraqesim në nisje të sesionit ngritjen e tre komisioneve hetimore për koncesionet PPP dhe problematika në shëndetësi. Çështja e dytë ka të bëjë me të dhënat personale të qytetarëve, çështja e patronazhistëve dhe dyshimet për ndërhyrje në sistemin TIMS, dhe së treti jemi njohur me të dhëna se si zyrtar publik në konflikt interesi, marrin vendime për të pasuruar familjar dhe miq, dhe komisioni do të jetë i fokusuar në shpërdorimin e detyrave ushpremë të Bardhi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.